Diplomat e Universitetit të Vlorës dhe lishmëria e tyre për periudhën 2007-2010 vijën në pikpyetje nga kreu i arkivës së qytetit bregdetar, pasi sipas tij mungojnë totalisht të dhënat për këtë periudhë. Auron Rokaj thotë se gjatë këtyre 3 viteve është punuar për rekuperimin e të dhënave të studentëve, rezultateve të provimeve të tyre dhe diplomave, por ka dyshime mbi autenticitetin e tyre. Në periudhën që daton nga 2007 në 2010, ka pasur një vendimarrje jo me shkrim nga ish drejtuesi i universitetit asaj kohe për të eliminuar dokumente shkretësore dhe për të operuar me dokumente elektronike, si që janë posta elektronike, dhe një sistem e menaxhimit të dhënave informatike online. Dhe dokumenti elektronik që shkrivojnë në Universitetin Vlorës është në shkelje plot gjithë kriterere të gjithë normativës, të gjitha ligjeve dhe VKM-ve për dokumentin elektronik. Roka i shton se pas përfundimit të procesit të dokumentimit të të dhënave, do të kërkoj një jetim të posaçëm nga Prokuroria e Vlorës. Gjatë periudhës 2007-2010, janë diplomuar nga Universiteti i Vlorës mesatarisht 1200 deri në 1500 student në vitë.